Sot i jepet lamtumira e fundit gazetarit Lek Zerka. Sot në orën 11 mbahet mbledhja komemorative për nder të gazetarit tashmë të ndjer Lek Zerka, ndërsa ceremonia e varimit zhvillohet nga ora 13 në varezat e qytetit të Prishtinës në Arbëri. Zerka ndroi jetë dje në moshën 56 vjeç, ndërsa ceremonia e varimit zhvillohet nga ora 13 në varezat e qytetit të Prishtinës në Arbëri. Zerka ndroi jetë dje në moshën 56 vjeç. Ndryshe, Zerka njihet si gazetar dhe drejtor shumë vjeçar i mediumeve më të mëdha kosovare.